Një operacion ndërkombëtar antidroge i koordinuar nga Interpol ka çuar në arrestimin e më shumë se 1300 të dyshuarve dhe sekuestrimin e 717 milion dollarëve të përfituara nga trafikimi i kokainës. Interpol njoftoi gjithashtu se u sekuestrua një sasi prej 35 tonë lëndësh narkotike të llojeve të ndryshme, si dhe lëndë kimike që përdorej për përgatitjen e tyre. Operacioni i koduar Lon Fishvi, i nisur nga qershori deri në 31 korrik, kishte për synim zbulimin e trafikimit të drogave të palishme për gjatë rrugëve ajrore, toksore dhe detare, në 22 vënde në mbar botën, në përmjet një qasje të koordinuar në dërkufitare. 1300 arestimet e bëra gjatë operacionit përfshin 25 kombësit të ndryshme, duke treguar edhe njëherë se trafiku i drogës është një problem global i cili kërkon një përgjigje të tillë. Operacioni tregoi se trafikantët përdornin lloje të ndryshme mënyrash transporti për të trafikuar lëndët narkotike. Vendet pjesëmarrëse që u përfshin në këtë operacion ishin Australia, Bahreini, Brazili, Kambodgja, Kolumbia, India, Indonezia, Iraku, Japonia, Jordania, Malajzia, Maldivet, Maroku, Nigeria, Omani, Filipinet, Katari, Sri Lanka, Siria, Tajlanda, Turqia dhe Emiratet e Bashkuara Arabe.